17 raste të reja me COVID-19 nga 259 testet të kryera në 24 orë të fundit janë identifikuar në Shqipëri, duke e çuar numrin e të infektuarve në total 433 nga 3.644 testet të kryera. Rastet e reja janë të shtuara në Tiranë, Shkodër, Pukë, Lushnjë, Krujit dhe Durrës, ndërsa harta nuk është zgjeruar në qytete të tjera të infektuara me koronavirus. Një pjesë e mirë e tyre janë raste kontakter si rezultati mos respektimit të rregullave të distancimit social. Zëvendës ministra e Shëndetësisë Mira Rakacolli tha se disa nga rastet janë persona që kanë kryer vizita familjare tek të afërmit e infektuar me COVID-19. Ajo apeloi që të mos bëhen vizita tek të afërmit. Gjatë 24 orëve të fundit në Shqipëri janë testuar 259 persona të dyshuar si bartës të virusit SARS-CoV-2. Dhe prej këtyre 259 vetave kanë rezultuar pozitiv 17 raste. Gjatë 24 orëve të fundit, 15 pacientë të tjerë janë shtuar listës të atyre të shëruarve, duke çuar tashmë këtë listë në numrin total 197, një nga numrat më të lartë në rajon. Në total, në të dy spitalet COVID në Shqipëri, po marrin kujdesin e tyre shëndetësor 60 pacientë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i kërkon qytetarëve të vazhdojnë të respektojnë masat e rekomanduara të distancimit social, sepse dhe në 17 rastet e reja të konfirmuara në 24 orët e fundit, një pjesë e mirë e tyre kanë qenë raste kontaktesh si rezultat i mosbatimit të rregullave të distancimit social. Ju lutem mos shkoni për vizita të afërmit tuaj për çfarë do lloj arsyeje.